Flasim sot për problemet e reformës teritoriale, se ka bërë reformën teritoriale si çdo ndonë dhe kush e votoi reformën teritoriale. PD-ja nuk mori pjesë fare zoti Bardhina. Patjetër, sepse i kishin votat dhe e bën e pikturuan hartën siç të dëshironte Ilir Meta dhe Edi Rama. Kush i dha votat që u miratu, se pa votat e Ilir Metës, reforma teritoriale nuk zbatoheshte. Tani për çfarë lojë? Si t'ia hedhin fajin Ilir Metës? Nuk po ja hedhin Ilir Metës, kur PD-ja e la bosh tryezën e reformës teritoriale. Se PD-ja duhet mbaj përgjegjësitë vetë në raport me këtë. Nuk po hedh fajin askujt. Nëse ka besuar të ajo, ka bërë shumë mirë që ka votuar. Po deformon faktet dhe realitetin. Faktet janë, sepse kam gjuar po them thot, PD-ja i dha drejtsin Edi Ramës se nuk mori pjesë. Kemi marrë pjesë, hapni debatet asaj kohe. Me orë të tëra, deputetët ajo që unë transmetova demokratike, ishte që opozita juaj ka qenë një opozitë shitur dhe bler nga Edi Rama dhe ai. Kur pra u blen, ku ishte në qeveri me Ilir Metën? Apo pasi iku nga qeveria me Ilir Metën dhe bleu PD-n dhë ky nuk e kuptoi, ë? Po tani e kupton. I kanë zbërthyer skemat më vonë, mbase mund të qëndroj kjo. Po tani thot pra kush janë këto skemat, si u blen, si u shitën. I ka thënë Ilir Meta. Çka ka thënë për shkak? Ja pra to ka thënë, to që po të them unë. Sepse iku u thot nga reforma në drejtësi, votoi reformën teritorial. Pra gjigjëra që i ka bërë vetë me Edi Ramën, ja faturon partisë demokratike.